Bet baig, kto orë, deri protestin e ditës nesërme, gjithë shka, që sovrani, nesër, të marë të njëtin vendim, ndërko që opozita e bashkuar ja këthen, i jep atë që është e sovranit. Mandatet më të pastërta, mandatet më të drejta, që ka përduar në një herë, sjellje të shqiptim, dhe pas këtë të drejtën sovrane për të përmbysur të sistem dhe për t'japu rrugë sjellje të mira. Ka, ska, absolutnie, ka, nie na to, nie na to.